Çështja e Kosovës dhe politika jashtë me faktor në votën e shqiptar-amerikanëve në Michigan, desa kanë mbetur më pak se 2-3 javë nga dita e zgjedhjeve presidenciale të 5 nëntorit në Shtetet Bashkuara, anketat e fundit tregojnë se gara mes dy kandidatëve, demokratës Kamala Harris dhe republikanit Donald Trump, është tepër e ngushtë. Rol vendimtar në këto zgjedhje pritet të luajnë 7 shtetet pavendosura mes tyre Michigani, ku jeton një komunitet i madh shqiptaro-amerikan pas New Yorkut. Ekipet elektorale të ish-presidentit Trump dhe nën-presidentes Harris përpiqen sigurojnë votën e shqiptaro-amerikanëve. Kolegja e Zërit Amerikës, Kelia Kostreci, bisedoi me pjesëtarët e këtij komuniteti këtu në Michigan dhe me ndikimin që mund të ketë politika jashtë me dy kandidatëve, sidomos për çështjen e Kosovës tek votat e tyre.